takim. Kur rrumbet fjala deputetëve. Arsyeja është sepse korrupsioni i tyre është i tillë, i frikshëm, i jashtëzakonshëm, një korrupsion galopant dhe ju mund ta kuptoni këtë më së miri duke bërë vetëm krahasim me Kosovën, ku shikoni që atje për një vit e gjysmë zbriten 20 vende në klasifikim për korrupsioni, pra 20 vende përmirësohet, e Shqipëria mbetet në vend vetëm sepse ka një të korruptuar si Edi Rama. Sot llogaridhënia në parlament është marr peng, është marr përfyti nga të lemerisurit të trëmburit e rilindjes dhe në rastin kur vetë kryeministri përmendet me emër dhe mbiemër, e duhet përgjigjet sikur se rregulloria thot, në plot qoftë mirë në vitin 96, qoftë në 97 e tjera, fshihet, ka ditë tëra që fshihet, po përpiqet që në përmjet fshehjes dhe heshtjes të zgjidhë problemi, problemi nuk e zgjidh dot, problemi është shumë i rëndë, keni parë vetëm një pjesë të vogël të tij, hetimi është shumë i gjerë, faktet janë shumë të rënda, absolutisht se blen dot, nuk e zgjison dot, nuk e dëmton dot opozitën, përveç se e rrit edhe e forcon, sepse fshehja është prova e frikës së të mërshme. Sot pat se si kryeministri u fshe në mënyrën më të turpshme dhe sot që ishte dita për të dhënë llogari për një aferë ku përmendet 14 herë, ku është i zhytur deri në gryk dhe ku ka vendosur standardin e neveritshëm të tij që fillon nga gjykatës kushtetuese betohen Telana e tek sekserët e tij që ndajnë paratë nëpër garazhe për të përhapur informacione të rrema. Dhe vendi i vetëm ku ai është vot besuar, sepse këtu e ka marrë vot besimin, e ku duhet jap llogari deri në një vet individualisht, ju e pat që u fshe. Linda Nikollë është vendosur përfundimisht në krahun e shkatrimit parlamentarizmit, rëndojnë përgjegjësi shumë të rënda kushtetuese për të, pasi ka marrë përsipër të ekzekutojë me postin e kryetarit të parlamentit çdo funksionim normal të parlamentit dhe për këtë do të përgjigjet. Megjithatë, asgjë nuk i bëjnë opozitës, vetëm se provojnë që janë shndruar në kufome politike dhe llogaria është e hapur. E një llogari e madhe do të jepet në 11 shkurt aty në shesh ku nuk ka Lindita Nikollë e ku nuk fshihet dot asnjë. Ju faleminderit.